Interesin fërmjerëve të rinë për të synuar vendet e Bashkimit Evropian vijon të mbetet i lartë. Shefi i Departamentit Infermierie Përgjithshme në Shkodër, Emiliano Pietri, tregon se për 4 vitesh rreth 30% e atyre që mbarojnë këtë degë kërkojnë të largohen. Është dikun te 30% e studentëve shprehin dëshirën që të marrin dokumentacion pranë instancave universitare për plotësim dokumentacionit për aplikim në vendet e BE-s ose edhe me TEI. Është një trend dikun stabil, nuk mund të themi që është një rritje ose në një ndryshim të trendit të mundësive që ato do t'i krijojnë vetes të tyre për të punuar në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Kjo mbetet edhe një ndër arsye që dega infermierie përgjithshme mbetet më e kërkuara, ku interes të lartë pritet të ketë edhe përgjatë vitit të ardhshëm akademik. Unë besoj që ky profesion do të vazhdojnë që të ketë të njëjtat dëshira nga studentët e gjimnazit edhe në vitit të ardhshme. Shoqata e infermierëve më herët tha se që nga viti 2020 mbi 16.000 infermierë janë larguar për të punuar jashtë vendit, kryesisht në Gjermani dhe Itali.